Kam që kirurgia vaskulare i trajton gjitha patologjit vaskulare me operacionet hapur, na mungon endovaskularja. Ajo është tash si vjet pritet shohet, sepse renovimi të sallave gati janë në përfundim, dhe kompletohet si kirurgji vaskulare, sepse kuadri ekziston dhe nuk ka patologji vaskulare që nuk do të zgjidhemi. Endovaskularia do të zgjidhë shumë probleme pa e hap. Pa e hap, ajo është mikrokirurgji që punohet me angiograf, me rentgen dhe vendosen këto graftet përmes prerjeve të vogla, përmes arterieve. Ajo është mirë, po edhe nuk i zgjidh, derisa ti nuk je aftë që me bot hapur nuk guzon me nisë asë mbyllur. Asë mbyllur, sigurisht. Se gjdo procedur mund të konvertohet, mund të komplikohet dhe ti duhet t'jesh i zoti që natën në tavolin të hapsh edhe të asgjës problemin. Doktor, që kajnë të graftet? Ja shpjegoj ma mirë. Graftet janë proteza. Proteza, vazhdim, do me thonë si kur me prej gypin knej e vazhdon. Po, sintetike të cilat janë të dizajnune për gjdo arterje të organizmit të njerëzit, për aort, për periferi, dhe më dhëmë, janë shkojnë me milimetra edhe, atëherën baza aortës, sa është diametri, kirurgu e zgjedhë, e matë aortën, edhe më ndej e vendosë ato në vendin ku duhet. Na kemi kirurg që të nivellit botëror, kirurg në kirurgjin vaskulare, se edhe në të kaliore në kena pas mirë, edhe kur kemi studiu bashkë. Kirurgjia vaskulare falë profesorve, Gazmend Shaqirit, Sadri Bajraktarit e tjerë, ka qenë kirurgia ma fort në Jugoslavi, si vaskulare. Absolutisht, për ta duar trofit, edhe profesore tanë për të duar trofita. Falem për këtë, presim edhe punimin e tretë, edhe prezentimin për të tretën herë në simpozjumin matë madhë, të që mbahet në, fatë, si që e vetë? Vetë simpozjum, si pas Frank Vithit, sepse ajo është themelus. Ky simpozjum u themelu në vitin 1970 prej Frank Vithit dhe ka vazhduar me emrin e tij, kështu që tash ka dhe ekspert tjerë, mirë po ajo dhe heqë. Tash, mas simpozjumit, kjo po më intereson edhe mua, po besoj që edhe shikuzve tanë, sepse ka shumë rëndësi tek veprimet, sukseset edhe veprimet, kur krijohen protokolle. Protokollet krijohen si rezultat i qytyne, punëve shkencore që i dërgoni edhe vendoset. Tashe tutje për që të në bazë të sukseseve të doktor Elmi Ollurit me ekip të ati, konkluziona, edhe merën vendime që të kryohen protokolle dhe e jashtëzakonshme. A shkojnë të protokolle në organizatën botërorë të shëndetësisë, apo kirurgët vaskulari marrin? Protokollet, aty simpozjumi është një vend ku diskutohet për të arriturat, për përvojën, për rezultatet, për procedurat shkencore. Aty shkëmbehen mendime shkencore edhe mandej votohet cila procedur ka pas rezultate më të mira për trajtimin e pacientit, mandej nxirren konkluza edhe ato i referohen shoqatave të kirurgëve vaskular, për shembull botërorë ose amerikane. Në mënyrë që të kenë mundësi më të mira, më të reja. Mandej protokollet plotësohen, përmirësohen në bazë të atyre të arritura shkencore. Mandej shoqatat e kirurgëve, për shembull shoqata kirurgë vaskulare evropiane ka protokollin për trajtimin e aortës, për trajtimin e arterëve karotide, për trajtimin edhe ato protokolle duhet respektohen në tërë Evropën. Nuk mund të kemi protokoll për Prishtinë ndryshe, për Shkupë ndryshe, për München ndryshe, për Düsseldorf ndryshe, për Paris ndryshe, sepse një njeri është dhe protokolli për trajtimin e një patologjie duhet të jetë identik. Nuk mund ndrënë. Sepse ka dhënë rezultate. Ose i ka dhënë rezultatet më të mira. Protokolli është që me thonë Biblia ose Koroni i trajtimit kirurgjik një procedurë. A i të mbronë prej mandej, mbronë edhe kirurgun, edhe anesteziologun, mbronë edhe kur ka komplikacione, se është interesant që shumë gazetarë ose jo profesionistë ose që thiret për mbroj drejtët e pacientve, nuk din qëka është komplikacioni dhe gabimi. Nuk din me bodalimin. Aty mandej mire në përgoj kirurg, mire në përgoj kardiolog, mire në përgoj mjek, sepse nuk din me bodalimin e gabimit profesional dhe komplikacionit. A propo kësaj, nashkojnë milionat në përbot, për shërim,
duke mos i besu kësaj që e kemi këtu. Po kjo është dhe duke u kriju. Kjo është dhimbshme. Mos besim ndaj. Dhimbshme është sepse për shembull sot isha me një vlerësim konziliar për një pacient i cili kërkonte mjetën ministri për trajtim jashtë vendit. Edhe të them drejtën, janë jem njerëz popullat pak në drejtim, s'di që të them, për sene që kryhen në Kosovë, për operacione që kryhen në Kosovë, pacientat shkojnë në qendra tjera pa e ordinu një konzilium. Edhe më ndej kry një procedurat, edhe kthehet ministri, dhe du me marë kompenzimin prej, atëherë ekspert, që janë komisionet veçanta në përklinika, nuk e dhonë atë në nëshkim, sepse ai vetë trajton. Edhe më ndej, ka kësi fërkime mes njerëzve parë syrë. Absolutisht, e kemi mesin, me dhonë gola, e ne denigrojmë se po shkojmë përprovojmë një pa, x tjetër pa, në... Pa. Dhe neve në realitet duhet jemi konsekuent në këtë që përveç krenarisë që ju kemi, edhe t'ja themi dhe popullatës se ne kemi njerëz që absolutisht na shpëtojnë edhe na shërojnë. E veçanta e asaj për çfarë dhe ju kam thirr, më ka bërë shumë përshtypje, ju kam thirr dhe unë kam shumë dëshirë nga ky vend ta ngrejmë zërin e asaj, drejt asaj maksimës latine që është fama lavat, lajmi fluturon, ta fluturojmë lajmin e asaj që ne kemi kuadrot e nivelit botëror që janë gardianët më të mirë për shëndetin tonë, për suksesin tonë në operacione në, dhe juve sa po thjesht ta quim kështu, e keni operuar dhe shëruar një ushtar amerikan që për 20 vjetë si ka një kontë e veta. Edhe... Para se me folë për të, a të ndjekim pak në e pregjia? Disa fjallë të vetë ushtarit, amerikanë dhe, mrekulli që ushtarë amerikanë dhe e kesheru, kjo është absolutisht me. Po e presim regjia me në dhonë pak diska dhe pasaj do të qasim më konkret, me që të kemi autorin dhe kreatorin e kësaj gjeje këtu. Për 20 vjetë nuk i ndjeu këmbët të tia. Ushtari amerikan Erich Valeskez i kishte lënduar dy këmbët në Irak dhe prej atëherë s'kishte ndjenjë gjeshmërie pothuajse tërësisht. Ushtari Valeskez, që nga tetori i vitit të kaluar shërben në Kosovë në kampin Bond Steel. Ai shërimin e gjeti në Kosovë dhe atë te doktor Elmi Olluri në spitalin amerikan. Doktor Elmiu e diagnostifikoi, e operoi dhe mrekullisht e shëroi. So in 2005 I was in Iraq. And I got hit by an IED. Në vitin 2005 në Irak jam goditur nga një bombë. Pata lëndime të rënda dhe pas një viti humba ndjeshmërinë e këmbëve. Kam vizituar shumë doktor në Amerikë, por ata më thonin se po të lëndojnë këpucët. Kam provuar shok terapinë e cila përveç dridhjeve të mëdha elektrike më shkaktonte dhimbje të mëdha. Më thanë ta vazhdoj, por nuk pranova. 15 apo 16 vite nuk bindeshin se më kishte humbur ndjeshmëria pothuajse tërësisht. Një doktor më tha se duhet ndërhyrje kirurgjikale në këmbë dhe në shpinë, kurriz. E pranova ndërhyrjen, por nuk pati rezultat. Po vuaja shumë. Kisha bër 3 ndërhyrje në gjoj, plot terapi dhe pa sukses. No more. Pra si që shihni, i kam bër 3 ndërhyrje në këmbën e majtë. Kam bërë terapi shoku, por asgjë, s'po ndjeja. Well, I did 3 knee surgeries. Bile, edhe me mi heq thojt se nuk i ndjeja. Kur erdha në Bond Steel, kërkova të kontrolohesha dhe u morën vesh që do të vi për kontrol këtu. Erdha me një herë dhe pa asnjë pagesë ju nënshtrova ndërhyrjes. So when I got to the hospital here, it was a little scary at first.
Fillimisht u frigova, por mora garancin nga doktora Luri. U frigova se do t'i humbas këmbët, por më thanë se s'ka rrezik. Dhe më tutje, vërtet isha mirë. Immediately emotional here, but I really thought I was going to die in this hospital. Nuk dua të emocionohem, por seriozisht jam friguar se do të vdes në këtë spital, sepse presioni gjakut shkoi nga 158 në 228. Ma ulën presionin e gjakut, më stabilizuan dhe intervenuan. I falenderoj të gjithë dhe doktorin Elmio Luri. Në Amerikë më thonin, u desh të shkoje në Kosovë që të shërosh, a? E po, nuk ma gjetën atje problemin, unë e gjeta këtu. And they've done nothing but good stuff. Treated me with respect. There was no negative anything whatsoever. From the nurses to the doctors, everyone's very professional. Do të shkoj të festoj në Amerikë me familjen. Do të doja të isha në emisionin tuaj. Miru pafshu.